Erdhëm, jemi gati në fakt po flisnim bashkë me make-up artist Elona sepse do të sjellim tek ju, domos për vajzat të cilat kanë dëshirë që të realizojnë make-upin e tyre në kushtet e shtëpisë. Çfarë gabojmë ne në make-upin ton? Ai make-up i cili ose tualeti i cili na tregon më të mëdhaja në moshë dhe se si mund ta shmangim këtë vetëm përmes lapsit penelit, rimelit apo edhe fondatinës sepse ngjyra ka shumë ndësi për të treguar edhe tonalitetin e ngjyrës së lëkurës. Elona, mirëserdhë sërish, kënaqësi që të kam në studio. Për të sjell pikërisht dy lloj tualetesh, gjysmën e fytyrës tënde do ta realizosh. Gjysmën e fytyrës do ketë një make-up shumë më të rëndë, edhe që mundësisht bëjnë gabime vajzat. Rrisin vitet. Atit, po, rrisin shumë në moshë, edhe pse jemi vajzat të reja, dukemi sikur jemi 5 vite më shumë. Nga ana tjetër do bëjmë një make-up i cili na ul më shumë vitet edhe shumë më make-up më i freskët. Okej, okay, nisim nga puna me një herë, meqense edhe shumë kohë në dispozicion nuk kemi për të realizuar një make-up ashtu siç do dëshironte Elona, kështu që e rëndësishme është fillimisht të zgjedhim fondatinën e duhur për tipin e lëkurës dhe për ngjyrën e saj apo. Duke qenë se do merrem me anën që bëjmë gabime, do zgjidhim një fondotint që nuk shkon shumë me ngjyrën time të lëkurës, që është pak më e errët. Pra do të shihet me ngjyrën e qafës, që të shkojë uniform. Do doja që edhe fondatinë mos e përhapja mirë sepse edhe ky është një gabim që përhapin si me vije dhe nuk duket fare mirë, domethënë e lejmë deri pjesa këtu e qafës dhe bëhet një kontrast me qafën dhe me fytyrën që gjan shumë shëmtuar. Po, duket si diçka më vete, jo uniform me ngjyrën e qafës. Ndodh shpesh që të gabojmë, teksa ne bëjmë pikërisht tualetin e mëngjesit, apo edhe të mbrëmjes, apo të një eventi, apo jo. Da edhe fondatina është shumë e rëndësishme për ta mirëmbajtur fytyrën, në kuptimin dhe për të dukur dhe për të rënë në sy tualeti që do të përdorim. Këtu tek ne duket që ka shumë diferencë. Ka një diferencë, po. Kjo nuk është ngjyra jote, Elona, duket që nuk është ngjyra jote e fytyrës. Jo, nuk është. Tani, do filloj të lyej sytë me një ngjyrë shumë të rëndë. Fillimisht pra do të ekzekutojmë, si të thuash, do të përdorim të tualetin që të rritë ty në moshë, po, që, në vite. Po, që të bënd të dukesh më e madhe. Se unë mendoj këtë gjë që më mirë të bëjmë më pak make-up dhe kemi më pak mundësi të gabojmë. Pastaj do të bëjmë të zezë. Kjo është një ngjyrë smoky që një përhapje është një ngjyrë, është një mënyrë smoky eyes. Në përgjithësi tek këto lloj bëjmë. To tregojnë pak më të madhe mosh. E zgjasin shumë dhe këtë bishtin. Edhe dukem si shumë e madhe. Gjatja. Nga që ne do mundohemi të nxitojmë. Tani, nëse bëjmë një smokey eye, dihet që tonat e fytyrës duhet të jenë shumë natyrale. Por duke treguar gabime, si më thon, do e bëjmë shumë. Pra, një sy me bisht të theksuar, me një ngjyrë të theksuar dhe me këtë rrugjin e theksuar. Të theksuar që, domethënë nuk ngjan as pak. Tregojmë pak edhe egërsi në fytyrë, shumë pak më të egër. Shumë të egër, nuk peshë dot vetëm. Ndërkohë, gocat kur bëjnë smokey eye, realisht këshillohet që mos të kenë buzë me ngjyrë. Ky është fare lehtë. Po, ky është një tjetër gabim. Do të hyrë gjysmën e buzës tani, e lart dhe poshtë. Për shumë relativisht në këtë smokey eyes që realizove Elona, duhet ishte një ngjyrë njut, një ngjyrë ose thjesht një shkëlqyes për buzët, çfarë rekomandon apo ta shohim kur ta kur të realizojmë pjesën tjetër të fytyrës, gjysmën tjetër. Sa bëkur dukem kështu? Çfarë mund të ishte tjetër që e rëndonte, që e rëndoi dhe e shikon shpesh, qoftë edhe në një moment të caktuar të qerpikët fallco, so, i kemi këtu, po ndoshta nuk na lejon shumë kohë që të duam pak kohë qerpikët që të vendosen, ë? Po bëj një ndarje këtu që mos të duket dashë shëmtuar, më thon se e bëjnë dhe goca që mundohen ta definojnë. Kështu quhet prerja, ë? Po. Mendoj që realisht ky lloj make-upi të rrit shumë. Gjithsesi përdoret në një ngjarje shumë të patjetër, por jo në këtë lloj forme. Jo në këtë lloj forme. Në çfarë forme pa bishtin?
Pa bishë, si ngjyrat janë sfumuara, dhe më të janë të ndara mirë, kështu duke ngjyrat shumë, nuk duke në bukur, pa bëdhe një highlight shumë të seksuar. Edhe ja, kjo është look-u i parë. Ama duhet të thënë që këtë make-up ne e shohim shpesh në për faqe të ndryshme, në rrugë, kudo. Në rrugë, kudo. Mundohen të shikojmë video që bëhen në internet. Tutoriale të ndryshme. Dhe mundohen t'i bëjnë ndoshta kështu, por nuk po them ndoshtojnë, por nuk realizojnë ashtu si që duhet dhe kështu që del... Okej, mbaroj faqa e gjysma e gabuar? Ja, të bëjmë dhe pak që pikë, do kishim që pikë falso që do e rëndoni dhe më shumë. Mund të bëjmë dhe penelin, mi që ma kujtove, një penel shumë të rëndja. Që do të thot që një grim i rënd të rritë në mosh dhe është dhe i gabuar? Kur është i rënd, apo duhet të dim disa... Jo, realisht do të dish ku ta vendosësh, do të kesh një rast, një gjë, jo, se e shof dhe në për dishmëri dhe në për kafe, më besë. Gjithet e cilave fytyra, sy, ju shkon kë grimi, pra smokey eyes, apo ato që kanë sy të mëdhen, të vegjël, për shumë peneli, të zvogron apo të rritë madhësinë e syrit, në janë disa... Peneli të azmazon, dhe me të duke syri më i madhë. Të një ideja është mos të abim shumë bukur këta në në këtej. I marrë shumë. Gjithë e si, duke di, gjdo shikues që mund të shopi kërish të loj këtë gjysën portreti dhe mund të apëlqenjë. Nuk është shumë i shumë tua, ideja është që t'ishtë e bërë pak më mirë, se ne e bëmë shumë shpejt, që unë së bëjë kur ka shpejt, edhe t'a bëjmë pak më mirë dhe gjithmonë, mos të mundohen t'a egzagjerojnë shumë e ngjyra dhe me tonet, sepse del një gjë jo e bukur, për syrin, për tjetërin që t'shikon. Po, tani për mes make-upin në do t'përcaktojme dhe moshën e Lonës, sepse filluam faqen tjetër, make-upin ose grimin korekt. Këtë e filluam direkt pa primer, pa gjithë, pëse edhe këtë gjë e vëre që njësim direkt fondë tintën. Tu do vendosë një ngjyrë që është më përstanqë. Një primer është një loj kremi, që bënë fityrën rrath parë dhe përhap me mirë... është hidratus që edhe kremi pudrë përhapet më mirë, por edhe e mbanë fityrën të hidratuar. Të hidratuar, nuk thahet edhe nuk të regonë edhe një rrudhat më të imta të fytyrës, sepse make-upi ka këtë tendencë. Për shembë, primeri mund të jetë në formë në kësaj, që është dhe sërum bashkë edhe korektim, dhe më thëni ka të gjitha. Dhe, posa qërishë ke zhjithur në gjyrën të ndë? Po, jam munduar, sepse... Me hapur. Unë faktikisht, të kremi pudër, e marë një ton shumë pak më të erët se toni i fytyrës time. Dhe më thëmë flasë për një... tonë shumë pak, jo shumë të erët, që të kemë pak më shumë ngjyrë. Po. Okej. Kjo është ana tjetër. Tek pjesa e syve duhet bëjt diçka shumë naturale. Flasim pra që duham të dukemi sa më të freskët edhe sa më të reja në moshë. Do zgjidhim i tonë shumë neutrale dhe naturale. Do mundemi të hapim shumë mirë, sepse qëllësi një make-upi të mirë është pikërisht sfumimi, ku ngjyrat gati shkryen me njëra tjetërën. Televizion kjo lloj make-upi ndoshta duket shumë i lehtë, nuk duket, po ne po flasim për në përditshmëri. I vëzë pak një ngjyrë tullë të letë. Që ngjyra trend e kohës. Po, trendi dhe... E këse pranverë e për make-up. Nuk e ishë nëse lej make-upi. Dhe më qërë lej make-upi dhe bëjt, do të vendos pak. Do të përdorësh pak në cepin e... I jep shumë dritë syrit, bën kontrastin për shëmbull, edhe kur syri është kafe, edhe kur syri është blu, bën një kontrast shumë bukur. Okej, do mundojmë të bëj një penel, që unë nuk para një penel shumë natural, sepse e di që gocat penelin e përdori në mas. Duket si kur peneli e plotëson pak? Syrin me kapin? E plotëson, por... Për ato që e përdori? Unë nuk është se jam shumë e dhëm pas penelit, se më drejtë. Por duke qënë se vajcat në mas e përdori, sepse në shashgja me letë që mund të bëjnë dhe i lejnë të osfumimet e në gjyrat. Dhe që të merë më te për kohë, se duhet të bësh fix rës qërpikut dhe performën tënde të syrit.
Unë shoh lloj-lloj panelesh, të jam munduar ta bëj pak si trash dhe me shumë bisht që pra gabimi tek paneli është zgjatja e bishtit dhe një bisht i trash që e shoqëron cepin e syrit. Po. Ndërkohë një panel i holl dhe në madhësinë ose në gjatësinë e syrit është më korrekti. Është më pak e vështirë gabosh. Unë nuk po them që nuk ka njerëz që i shkon pjesa panelit shumë e zgjatur, por duhet të jetë make-upi që ta kombinoj, domethënë jo në përditshmëri të bësh një panel që nuk e di, nuk shkon fare. Po këtë është, kjo është mendimi im, domethënë, nuk është se po i paragjykoj ato që i bëjnë. Ngjyra që përdor në cepin e syrit do të zgjatet pak dhe poshtë vetë do të vendosësh ngjyrë më të hapur? Po, do vendos pak highlight, dhe më thënë një ton më të qelët, po? Për të bërë, për të bërë një ndarje, si më thënë. Po? Ndërkohë në vetullat i kemi lyer pak më përpara, për të fituar kohë. Tani, vetullën e gabuar e ke lyer më të erët, shofim, me një ngjyrë më të theksuar, me një kafe ndoshta më të erët, apo jo, gabimit e vetullën, apo e ke lyer njësoj? I kam lyer njësoj, ta bëjmë tani. Po. Që ta kuptoj sepse vetulla është vetullë erët dhe një sy i lyer erët, vrazhët dhe një paneli i zgjatur, sigurisht që të rëndon shumë qoftë edhe në fytyrën tënde, le pastaj në moshë që të rrit realisht shumë. Për pjesën e tonit të fytyrës do mundem të bëj një gjë shumë të lehtë. Nuk e di pse nikë unë preferoj shumë gjëra të lehta, me të drejtën, nuk e di. Drejt naturalitetit, sigurisht. Po. Edhe tek make-upi, sepse ndoshta edhe një make-up apo një grim shumë natural që po thuaj se duket sikur nuk e bër grim, ai mund të marrë dhe më tepër kohë ndonjëherë. Po, të merr më shumë kohë. Drejt është shumë perfekcionizmit. Mua faktikisht marrin kohë të gjithë make-upet, se jam shumë e fiksuar pas çdo detaji, pas gjërave të vogla. Shoh edhe tek çerpiku kur e lyen, mund ta kalosh furçën në çdo fije që rpiku. Çdo fije, po. Okej, ne po e lëm çerpikët me kaq. Tani do mundoj pak të bëj pjesën e vetullës. Gabim, kjo është e saktë, si më thon, kjo është gabim. Një lëri vetullë e gabim është ku fillon gabimi? Vetëm më e trash se sa e jotja dhe më e trash dhe shumë e zezë. Domethënë, realisht nëse vajza, nëse doni që ta lyni shumë vetullën, okay, mund ta lyeni më shumë te pjesa e këndit. Te këndi. Por gabimi që vëre, unë është se e fillojnë që këtu, ja, do ta demonstroj, bëhet një vetull shumë e zezë. Të jep realisht vetulla shumë e zezë, që në pamje tjep një pamje zezë si të mërzitur. Nuk dukesh as pak e freskët. A do ta lije fare pa lyer vetullën? Te grimi i drejt? Grimi sakt? Është pothuajse natyrale. Është pothuajse natyrale, thjesht nga make-upi mund të jetë zbehur pak nga fondatina, kështu që është dukshëm vetulla e cila është lyer shumë, e cila më tepër ngjan me një vetull tatu, sa me një vetull natyrale, sidomos në ekran. Edhe buzët preferoj të bëj njut. Pra në pak kohë, realisht mund të realizojmë një make-up të lehtë, edhe që t'jeti freskët. T'jeti freskët, sigurisht. E dallojmë qartë make-upin ose grimin e gabuar dhe grimin e sakt, për të dukur më e freskët, më e renomosh, dhe pse jo pse t'i rrisim vitet e jetës vetëm me një make-up, kur mund të dukemi shumë aq më tepër për përditshmërinë, sepse këto lloj make-upesh ose grimesh i shohim të ekzekutuara edhe në jetën e përditshme, me një sy të erët në fund të tij, në bishtin e tij, ndërkohë që ka edhe këtë lloj varianti që make-up artist Elona na e sugjeroi për ditën e sotme. Nëse shohim drejt, tani këti syrit të theksuar i mungojnë ato qerpikët sepse i shohim shpesh herë tek ta përdoren. Gjithsesi ne ndoshta nuk kemi shumë kohë për të. Por e zëjmë se na del koha, pritim. Kemar të anës tjetër. Nëse mund ta fokusojmë pak dhe mund të qëndrojmë drejt. Është ky pak, domethënë okay, si çerpik nuk është se vendosur, se kam gjitur, por janë këto lloj çerpikësh që të bëjnë të dukesh
shumë rëndë. Që realisht, veç syrja, këtu për shëmbull, është dukshëm gjysma e një, gjysma e fytyrës me një grim të rëndë, që në arrit në mosh, por që mund të përdoret, për thuaj se, në një event shumë të rëndë, map. Jo nuk të lloj forma. Po jo nuk të lloj forma? Jo, dhe me sënë gjithë jetë pak me punuar, se kemi shumë gabime, se më të doja të regoja, kur bërë gabime që nuk ndajnë gjyra, duke në defektet, kuptohet që së është bërë fare punë e mirë. Oke. Kurse kjo është më pak e vështirë të gabosh këtu. Këtë grimin e letë mund të përdorësh dhe në një event të rëndësishëm e përdorë. Unë personalisht po, dhe i kushtoja, dhe realisht në prevente unë i kushtoj shumën si fytyrës, dhe më të tjetë një fytyre e ndryquar e mirë dhe sytë janë shumë natural. Kjo është të preferoj unë. Mirë, ato Elonu në ndej, e kemi në të gjysmë në ndej, është make-up artistja jonë, ndërsa gjysma tjetër, kalojmë të gjysma tjetër, e vendosim blokun të gjysma tjetër, kjo është një Elon, që është me madhe në mosh, tregon pak me egërsi. Ky nuk do pëlqen ky grim. Kështu që ne preferojmë edhe atë grimin më të lehtë që na tregon vetveten. Thjesht na thekson pak më tepër tiparet, por që qëndrojmë në i vëmë në pak tiparet, mollzat, sy, buzët, por gjithmonë duke qenë natyralë. Po. Falenderoj shumë. Në Instagram makeup.elona për sugjerimet makeup-it tuaj të përditshëm dhe jo vetëm. Ju falenderojmë shumë që na ndoqët.